Kolosi energjetik italian Eni do të vazhdojë të paguajë gazin rus në euro, por njëkohësisht ka nisur procedurat për hapjen e dy llogarive, një në euro dhe një në rubla. Në bankën Gazprom pa pranuar modifikime të njëanshme të kontratës ekzistuese. Lajmi u konfirmua nga vet kompania italiane në një deklaratë për media duke shpjeguar se hapja e llogarive bankare është e përkohshme dhe nuk paraqiton asnjë nga të drejtat kontraktuale të shoqërisë, të cilat parashikojnë përmbushjet e pagesave në euro. Dy llogaritë bankare të emëruara K janë hapur me marrëveshje me institucionet italiane dhe në respekt të plotë të sankcioneve ndërkombëtare në kuadër të një përplasje aktuale me Gazprom Export, e cila do të marrë përsipër çdo shpenzim apo rrezik që lidhet me një mënyrë pagese të ndryshme nga ajo ekzistuese. Eni në mungesë të përgjigjeve të qarta dhe të plota nga ana e Gazprom Export do t'i drejtohet arbitrazhit ndërkombëtar bazuar në ligjin suedez, si parashikohet dhe nga kontrata në fuqi. Për të shuar dyshimet në lidhje me modifikimet kontraktuale që kërkohen si pagese procedurës së re të pagesës dhe trajtimit korrekt të shpenzimeve dhe rreziqeve. Kolosi energjetik italian shpjegoi se autoritetet ruse dhe monopoli i gazit të Moskës konfirmuan se faturimi dhe pagesat e kryera nga Eni do të vazhdojnë të jenë euro, si parashikohet edhe nga kontrata dhe se aktivitetet e konvertimit nga euro në rubla do të bëhen nga një agent i posaçëm në bursën e Moskës, brenda 48 orësh nga kreditimi dhe pa përfshirjen e Bankës Qendrore Ruse, e cila është objektiv sanksionesh si pasojë e pushtimit rus të Ukrainës. Komisioni Evropian ishte ndër të parët që reagoi duke thënë se hapja e një llogarie bankare në rubla shkel marrëveshjen e arritur mes vendeve anëtare, duke përsëritur se Brukseli e konsideron të pamundur një praktikë të tillë. Kjo, sepse fillimisht duhet të jetë vendi antar që duhet të respektojë sanksionet dhe të kujdeset që edhe shoqëritë vendore të respektojnë një gjë të tillë. Sanksionet që sipas Komisionit Evropian kanë një detyrim ligjor dhe në rast se nuk respektohen, Komisioni mund të nisë një procedurë për shkelje të rregullave. Zëdhënësi i Komisionit Evropian theksoi disa herë se hapja e llogarive në rubla nuk lejohet. Eni shpjegoi në deklaratën e saj për media se kompania ende po vlerëson situatën për sa i përket hapjeve së dy llogarive për të përmbushur detyrimet dhe pagesat për furnizimin me gaz rus në gjysmën e dytë të muajit maj. Tensionet brenda Bashkimit Evropian po bllokojnë dhe negociatat për normat e reja mbi magazinimin e gazit. Nuk shërbyen për asgjë bisedimet gjatë natës së përfaqësuesve të Parlamentit Evropian dhe Këshillit të BE-s për gjetjen e një marrëveshje mbi rregulloren që vendos detyrimin për mbushjen e depozitave europiane të gazit brenda vjeshtës. Sipas mediave, për 90% të dosjeve ka një marrëveshje e vetmja pikë debati mbetet vendi nga vjen gazi. Parlamenti Evropian kërkon që rezervat e BE-s të mbushet kjo me gaz rus. Presidenca franceze e BE-s bëri apel që të mos ngatrohen sanksionet me rregulloren e tregut të brendshëm, duke paralajmëruar se një gjë e tillë doja bënte shumë të lehtë Gazprom të ndërmerrte hapa ligjor.